Bem, minhas, me toque na lagst. Erranhet, anhá, tronda fili, mas e ainda permiste. Dei veten, senha dalga, alacato, escu, me que estás. Tec, para rechendrequista até minha cartecel. Revesa na ti, bijambi. E a coloia pshendiel times bus. Në qelet mbrëmja, në bivetullën e hanës, si kur ti më mbush me puthjet e gojën tënde, rake se petaleve që më prekin, e valzojnë lëkurësimet e zjartë, si prush. Galinda Dervishi interpretoi Artemis Prifti.